Zgjedhjet në strukturat drejtuese të LSI-së ishin paralajmëruar për në muajin shtator, por sekretari i Përgjithshëm Endrit Braimllari tregon për radhësinë se gjithçka është shtyrë deri në finalizimin e analizës së humbjes në garën e 25 prillit. Ne dhe pas përfundimit të 25 prillit kemi bërë një analizë tonë të brendshme, që sigurisht për konsum të brendshëm, por nuk kemi nasipin publike sepse nuk donin të hynim në komunikim apo debat me Partinë Demokratike. Nga analiza tona, nga funksionimi jon, një pjesë e deputetëve apo një pjesë po themi e leadershipit të Partisë Demokratike me lëcim bashkëpritjet me radh nuk kanë qenë të interesuar për një fitore të frontit opozitar, por kanë parë interesin e tyre personal. Braimllari nuk jep një datë kur pritet të përfundojë ky proces për të kaluar në zgjedhjen e strukturave të reja drejtuese, por duket se LSI ka lënë një derë hapur për rikthimin e Ilir Metës në krye të saj, pasi të përfundojë mandatin presidencial verën e ardhshme. Tur takimesh që kryetari i LSI-së kanë dhënë në gjithë Shqipërinë dhe që jemi në të gjithë në lëvizje për të çështje, ka një qëllim final për të shkuar në një proces korrekt zgjedhor i cili do të merret brenda momentin në kohën e duhur, momentin e duhur brenda strukturave të LSI-së. Pastaj se ku vendos angazhimin e tij është çështje e zgjedhje e tij, por është një ndër është themelusi i LSI-së, ky projekt politik është i dëuar nga ai zoti Meta në kohën që themeloi lëvizjen e politikim, futi një rrisim politikën shqiptare. Një parti që kalon nga Meta te Kryemadhi për tu rikthyer eventualisht përsëri tek Meta, a është tregues i menaxhimit familjar të forcës politike në kurisë të demokracisë së brendshme dhe hapësirave për një leadership të ri. Para ju a them me bindje të plot që lëvizja socialiste për ndërim është simboli i demokracisë së brendshme, se si duhet të funksionojë një parti politike. Zoti Meta, kur ka qenë kryetari i LSI-së, ka për garën e LSI-së me kandidaturë alternative, ju kujtoj që ka qenë një garë shumë e fort midis profesor Shezai Rokaj, në atë kohë përparim s'pa ju deputet i Dibrës, dhe nuk mund pengoj LSI këdo që ka dëshirë të aktivizohet në konform statutit dhe rregullat që funksionon LSI-ja për të zgjedhur në mënyrë më demokratike. Sekretari i Përgjithshëm Endrit Braimllari thekson se lëvizja socialiste për integrim është vendosur të vijojë aksionin e saj opozitar në parlament me nisma konkrete ligjore. Standardeve të jetesës.